Përshëndes të gjithëve të dashur miq. Kemi kaluar në këtë mënyrë në rubrikën e intervistës së javës, këtu në Art dhe Art. Në fokus të intervistës së sotme do të kemi dy artistë. Një artist vjen nga Kosova, pavarësisht se prej shumë vitesh jeton dhe krijon në Australi, dhe ai është zoti Murat Zeka. Ndërsa një tjetër artiste, Flutura Maçi, edhe kjo piktore do të jetë në intervistë me ne në minutat në vijim. Kanë qelur një ekspozitë përbashkët para pak ditësh në Galerinë e Arteve Pamore, Nikolet Vasia në Durrës. Do ta zhvillojmë këtë intervistë pikërisht këtu në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar, pasi edhe pse kanë qelur ekspozitën e tyre këta dy artistë, sërish janë të etur për të ditur se çfarë ndodh me artin pamor edhe në kryeqytet për të vizituar pra ekspozitat e radhës këtu në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar. Do të flasim për ekspozitën e tyre të përbashkët në Durrës, pikërisht me dy artistët, dy piktorët që unë i kam të ftuar pranë me. Ju falenderoj fillimisht jeni pjesë e emisionit Art dhe Art. Është vërtet kënaqësi. Faleminderit. Fillimisht dua t'ju pyes për atë çka ju lidh për të çelur një ekspozitë përbashkët. Është përmbajtja e krijimeve tuaja, teknika. Pse lindi ky bashkëpunim? Përshëndes Radio Televizionin Shqiptar. Sidomos në këto kohëra arti pamor është shumë i rëndësishëm për njerëzit, për rinin, për të krijuar një kulturë, për të krijuar vizione të reja, sepse arti është ai që jep dimensione jetës, jep vizion jetës. Ajo që doja të theksoja është se ne vendosëm së bashku me artistin Murat Zeka për të hapur një ekspozitë përbashkët nga disa arsye. Mbi të gjitha, njerëzit duhet të mirëkuptohen me njëri tjetrin dhe artistët me njëri tjetrin dhe sidomos ta mbështesin njëri tjetrin. Kjo është shumë e rëndësishme në art. Kjo ka qenë një nga arsyet që... Dihet kjo gjë në art sot, e mbështesin njëri tjetrin artistët, se është një arsye teorikisht, praktikisht ndodh kështu? Ndodh. Janë dhe disa si punë planesh që mbështesin njëri tjetrin. Po unë do doja që në fundit ajo që ishte e bukur që përbën artin të vlerësohen nga të gjithë artistët tek e fundit. Dhe në fakt përmbajtja, përzgjedhja e pikturave e krijimeve tuaja, ishit më së shumti të orientuar drejt krijimeve tuaja të fundit, apo keni përzgjedhur krijimet tuaja në vite të ndryshme? Çfarë keni sjellë pranë publikut me këto krijime? Unë kam kry artin figurativ, por një periudhë shkurt punova në arsim, në një gjimnaz, pastaj me hapjen e televizionit Prishtinës punova atje. Do të ndalemi pak më vonë, edhe tek pjesa e figurës suaj shumë dimensionale. Po vi t'ju përgjigjem. Unë nuk kam pikturuar 45 vite. Dhe këto piktura, kam bërë sa piktura në Sydney, në Australi, por jo në një angazhim total. Dhe në kohën e fundit kam kohën më tepër, duke bërë skicat ndryshme. Flutura insistoi, tha, të lutem, ke talent e bisedume dhe me shtyu të filloj. Dhe mora një atelier buzë Erzenit në Mullet, një mrekulli me patë panoramen atje, para atje kalaje Petrelës, dhe fillova të piktoj. Bona 20 vepra 60-80, në akrilik, në pelhur. Dhe kështu, në fillim pata një frikë të madhe, sepse ishte drysh me thonë kështu. Por, pastaj mendoj që dulin sa që javlen do... Pra, kishte fjetur kjo dëshirë, kjo pasion për pikturën për shumë vite, derisa doli në arti figurativ është dashuria ime nga fëminia. Pastaj edhe studiova, por punova atje në ato filma dokumentar për tërkohën derisa. Dhe kështu, praktikisht unë isha gjithni në artin vizuel. Kamera është një art, përveç në aty lëvizim. Ndërkohë, zënja Flutura nisur nga fakti që ju keni qelur ekspozita të shumta vitet e fundit, si e shikoni ju raportin e publikut me artin e sotëm? Si ka ndryshuar dëshira për të thithur artin pamor? Në Durrës unë kam parë një publik të mrekullueshëm. Çdo ditë vijnë vizitorë të ndryshëm, fëmijë, të rritur, të moshuar, me shumë respekt për artin. Shumë turista ka në Durrës dhe më pëlqen dhe ky fakt sepse ata do e përcjellin këtë eveniment të rëndësishëm në vendet e tyre
kanë ardhur danez, gjerman, anglez, shumë turistë. Po, do me thënë kjo është shumë e rëndësishme, hyrja në galeri. Hyrja, do me thënë është fituar kultura e hyrjes në një galeri arti, sepse nuk ka qenë evidentuar. Ka reagime ndryshme, kuptohet. Dikush pëlqen diçka, dikush Si e përjetoni diçka këtë tjetër. fakt që me kalimin e viteve galeritë nuk është se frekuentohen vetëm nga komuniteti artistik, vetëm ata që e njohin, e lexojnë pikturën, por edhe nga masa, nga njerëz të zakonshëm? Kjo është fakti, lidhet me faktin që shumë ekspozita hapen, media bën punën e saj, ashtu si dhe emisionet tuaja të bukura, do më thënë njerëzit dëgjojnë, reagojnë, ata e kuptojnë se tashmë nuk mjafton vetëm të hash buk, ti shujt, shkosh në punë të vish, por është dhe një dimension tjetër njeriut që është ana shpirtërore dhe këtë e plotson vetëm arti, janë bërë të ndërgjegjshëm për këtë dhe nuk duan ndoshta më piktura të riprodhuara, po duan vepra origjinale dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ndërkohë, zoti Murat, pavarësisht se ju keni vite që tashmë jetoni në Shqipëri, sërish duhet theksuar fakti që keni qenë aktiv në jetën artistike në Australi, në Sydney, apo jo? Si e shihni ju ndoshta ballafaqimin ndërmjet kulturës së tyre dhe kulturës son lidhur me artin pamor? Për fat të keq, do të jemi sinqert, normal se nuk di ndryshe me qenë. Pyetja është edhe ana materiale. Atje në galeri, ka galeri shumë, kam pas fatin të jetoj gjatë, ku kishte galeri shumë të mëdha. Dhe atje, galeristi, kur e pranon një piktor, i merr gjitha angazhimet, me koktelin, me kataloget e të papar, me çdo gjë, sepse shiten aq shumë, dhe vjen njerëz, dhe vizitohet nga njerëz të thjesht, edhe kamioni, ai që vozit kamion ndoshta. Por është lëvizja e artit. Këtu, kam dëgjuar nga flutura, që disa galeri që tani nuk hapin ekspozita për piktor, kanë kërku 100 euro në dite. Kështu kam dëgju. Unë thash një javë shumë 100 euro, dhe artisti du të me bo katalogun vetë, tesat, ato reklamat e çdo gjë të vetat, edhe atë koktelin, sa do modest. Dhe në fund, shesin një vepër, 2 ose farë, nuk mblojnë harxhimet e tyre. Dhe kjo është e dhimbshme për artistin. Dhe me thënë artisti nuk shef kërkun ndonjë të mirë materiale. Sa i fut gjëra materiale, e fut edhe shpirtin, talentin e tij, por ka edhe kostot e absolutisht, edhe këtu atje në Sydney, edhe në pranim përgjithësi besoj, po sidomos Australia se ka një standard ashtu, dhe ato kthehen dhe piktorët kanë standard të mirë, Këtu në shumë piktorë kam njohur që e kanë gjendjen talentat mrekullueshëm, mjeshtër të mirë të peneles, të lapqet e me çfarë teknik mirë, por ka qenë të kufizuar nga shumë faktorë të tjerë që nuk kanë mundur të sidomos materiale. Përndryshe lëvizjet këto 5 vites ka ndryshime pozitive. Ekspozita janë ma me kolorit, vizitohen ma shumë, në krahasim me para, herën parë këtu kam qenë para 20 vitesh, ka qenë totalisht, dhe tani shoh, po e cek edhe njëherë, fati keq është që ana materiale nuk është nivel që të blehen veprat. Një piktor, kur e shet një vepër, 100 euro, është i lumtur. Ajo vepër, në Evropë, besoj, kish me qenë 500 euro, 800 euro, animi. Ashtë paralele dhe me shumë gjëra të tjera. Ndërkohë, kjo është realiteti. Që zhvillojmë intervistën, flutura sërish krijon, duke që se e përmendi pak më parë edhe zoti Zeka. Sa keni ju mbështetjen si artist nga instanca të ndryshme? Pikërisht për këtë problematikë të cilën evidentoi edhe zoti Murat. Në rastin e galerisë në fjalë, është na është bërë nga Bashkia e Durrësit për ta frekuentuar falas. Ndërsa në galeritë të tjera, unë personalisht kam lënë një punë, në shkëmbim domethënë të lënies së parave, kam lënë një pikturë të mirë, po. Dhe kështu ka funksionuar. Ndërkohë, diçka tjetër që ju lidh përveç pikturës të dyve është edhe media, raporti juaj me televizionin, apo jo? Nga ditë e parë të televizionit Kosovës, që quhet televizioni Prishtinës, por 3 vite ishte televizioni Beogradit. Ne ishim si me quajt zyre e ndarë, dhe kishim emision
30 minuta në javë, që i Shkendia, ta më në filloj, me një ekip, mes tyne nuk kanë ngellë shumë, dhe kështu u zhvillu, unë pata fatin, është një detalj që më ka ndihmu shumë, isha patriot, që nuk disha fort që është patriotizmin moshën hyna 17, u ratisën në Shqipëri. Dhe një vit në katun, pastaj në qunë shkollë bëjësore këtu Ylli Kuq Kavaj, bile erë një inspektoriat nga Jersimit nga Tirana, pa ato gazet Muri, ishte atër ajo moda, ase gazet Muri, ka pyt kush i ka bo këto, sa të ishin gjithë fshatar që kishin ardhë me kry teknikë bëjësore, mu bo, më thiri drejtori, tha talenti i rrallë, more që unë nga të kemi, as disi, tash nga Kosova dhe aty u kry muhabeti. Tha ne kem nevoj për teknikë bëjësore, për agronom dhe ti, kur shef që ka pas sukses fusha, ti dil piktura, thash po unë e du artin, tha. Po gjitha këto po i lidhe me punën time në televizion. Për këtë fat, mu më futen në redaktin dokumentare feltonistike dhe isha i vetëve që kisha kry artin, që duhej pak ma figure bukur me qytë kështu, gjithë ishin mjeshtër. Nëjse, aty fillun mu bo mjeshtër, është fillimi, dhe fati im, dhe punovan këta filmat dokumentar, besoj 100 e sa janë gjeru nga kamera ime, fundit, televiziori flet me fotografi. Bile, patëm njerë moti një konflikt atje në televizion, të këta të mdhajt, tash mirë. Ne nuk kemi ndo një vlerë, atëherë shone televizionin pa fotografi. As radio nuk është. Dhe e që vetën me fatë se punova në fotografi. Zënja Flutura, duke qënë se ju, si që thash, keni qelur edhe shumë ekspozitat të tjera individuale, personale, dhe gjithashtu keni qënë prezente edhe në media, më konkretisht në televizionin shqiptar, si skenografe, apo jo. Janë pasione që ecin paralel të ndërthurura? Unë kam punuar për një periudhë 15 vjeçare në radio-televizionin shqiptar dhe quj një nderim shumë të madh që kam punuar në atë kohë, sepse duhet ishe shumë i përzgjedhur dhe kam fituar një përvojë të madhe, por prej asaj kohe deri në momentin që flasim, unë kam punuar si krijuese e lirë e pavarur dhe detyrimisht jam përkushtuar më tepër pikturës, duke hapur dhe ekspozita, sepse në fundit kjo është dhe përballja me artëdashësin dhe me artin dhe me artistët, ekspozita. Aty tregohet niveli që ka arritur edhe më tej. Pikërisht, duke qenë tek artdashësit, mendoni se janë pranë jush ata që e njohin punën tuaj, duke qenë se keni dhe një emër në këtë fushë. Sa avantazh është për një piktor kjo gjë, që ka emër, ka një rrugtim të gjatë artistik, krahasuar me ata që janë në fillimet e tyre? Emri në fakt është ajo rruga e mundimshme drejt njohjes, siç e ka titullin dhe një roman për piktorin e madh Francisco Goya. Ditë mbas dite, orë mbas ore, edhe në momentin që po flasim tani, unë përsëri jam në lëvizje duke punuar, duke bërë portretin e Klodit, se në fund të fundit fjalët i merera dhe ajo që ngelet është vepra. Është vepra. Po. Isha në galeri një nga ditët e ekspozitës dhe vjen një djalë i ri, i cili përshëndet me përzemërsi, i thash jemi takuar bashkë, më tha dikur më ke bërë një portret, një eskis të shpejt, dhe më ke thonë që ma ke bërë dhurat sigurisht, dhe më ke thonë që ku ta shohësh emrin tim, ma përshëndet. Dhe ai kishte ardhur nga Tirana, sepse kishte parë një poster, dhe erdha ta të përshëndes. Dhe planet për të ardhmen pas kësaj ekspozite? Ekspozita dhe gjithmonë ekspozita. Për ta mbajtur veten të freskët, artin të freskët dhe të gjithë përreth meje të freskët. Ushqeni me artin, nuk ka gjë më të bukur. Ndërkohë ju duhet sërish nxitje nga një piktor tjetër që të vazhdoni të krijoni apo sa bukur sa Flutura. Artin të freskët, si the? Të mban të freskët. Artin të freskët dhe xhepin prap gjysmë bosh. Dua ta ndaj me publikun edhe portretin mjaft të bukur që e kam dhurat nga piktorja Flutura Maçi. Faleminderit. E mbyllim në këtë mënyrë këtë intervistë të dashur miq, por mos u largoni sepse menjëherë pas pak do të zhvillojmë një tjetër intervistë me një tjetër piktor.
Si që u premtova pak më parë të dashur miq, kemi kaluar në një tjetër ekspozit këtu në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar dhe do të kemë në minutat në vijim një tjetër piktor, është piktori Edi Kojani. Do të ndalemi tek ekspozita e tij e radhës Gjirokastra në penelin e Edi Kojanit. E kam të ftuar pranë meje, dua t'ju falenderoj fillimisht jeni pjesë e emisionit Art dhe Art, t'ju komplimentoj për këtë ekspozit. Një piktor nga Vlora që sjell Gjirokastrën, por që e sjell ndryshe nën penelin blu. Pse kjo dashuri për këtë qytet? Gjirokastra të bën që ta dashurosh si piktor, të gjithë piktorët e dëshirojnë ta pikturojnë, është tundim artistik për të gjithë. Por kjo nuk është vetëm arsyeja e parë dhe e thjeshtë që unë vi me këtë ekspozit ekskluzivisht vetëm për Gjirokastrën. Unë kam lindur atje, kam kaluar një pjesë të fëmirisë dhe të dyja këto bashkë, pra sentimentet, kujtimet, si them, përshtypjet e asaj periudhe dhe kontaktet e mëvoshme të gjitha së bashku, me atë që dhe Gjirokastra ofron për artistët. Këto kam bërë që në një moment saktuar unë të ndjem se duhet të bëj një ekspozit për Gjirokastrën. Është sjell ky qytet nga shumë piktor, e tërheq ndoshta piktorin ngjyra e gurit, por ju e keni sjell ndryshe nën penelin blu, apo jo? Sa ka ndikuar Vlora në këtë ngjyrë që dominon? Padyshim që kjo është tërësisht ndikimi i Vlorës, në kuptimin si shtemin e Vlora e detit, e blus, po e Vlorës edhe si formim artistik. Unë atje në fundit kam qenë në pjesën më të ndëgjeshme të jetës time, atje jam arsimuar, formuar me pranë piktorëve të njohur të Vlorës, Skënderit, Agronit, Nestorit, dhe gjithçka e tjetër që ka ofruar Vlora, qoftë me koloritin natyror, po dhe me atë kulturor, dhe me atë shoqëror, dhe gjithçka që përfaqëson. Çfarë zbulojmë në krijimet tuaja, të cilat na rrethojnë gjatë kësaj interviste, nga qyteti i bukur i Gjirokastrës? Treva ndoshta, pjesa arkitektonike, çfarë zbulojmë? Çfarë na përcjell krijimi juaj në këtë ekspozitë? Gjirokastra është parë pak a shumë në plotësinë e saj, në kuptimin që nuk mungon pamje e përgjithshme e qytetit me kalan, por nuk mungojnë rrugica të veçanta. Ashtu siç është paraqitur edhe një xhak apo dhe element të veçantë arkitektonik me dritaren, akoma dhe motive që lidhen me Gjirokastrën, duke futur për shembull figurën e Kadares, apo edhe gjëra tjera që kanë lidhur me ndonjë kostumografi, apo element pra të ndryshëm që çdo gjë të çon vetëm tek ana e trashëgimisë dhe kulturës së qytetit, që po them. Ndërkohë ju keni çelur edhe ekspozita të tjera edhe në qytetin e Vlorës. Ka qenë dominante pjesa e peizazhit, e natyrës, apo ka teknika të ndryshme apo përmbajtje të ndryshme piktura juaj? Ekspozita para kësaj ka qenë në Vlorë para 2 vjetësh, te Teatri Petro Marko. Kuptohet që ka qenë një ekspozit me peizazhe normale kryesisht, edhe pse 2-3 kompozime, në të cilat ishin pjesë qoftë nga Vlora, nga deti, pamje nga Korça, nga vjeshta e mrekullueshme e Korçës, nga Valbona, pjesë edhe nga treva të tjera të Shqipërisë, ku së bashku me grupe piktorësh kohët e fundit kemi qenë në aktivitete të ndryshme të organizuara, dhe punë që unë kam pasur edhe në studio për gjatë viteve. Në rast se ju na sillni pak nga eksperienca juaj, edhe si artist, por edhe si njeri i thjeshtë, e themi, që ushqehet me jetën artistike, kulturore apo edhe të artit pamor në Vlorë. Si është? Vlora është artdarse, gjithmonë që po të themi t'i referojmë kohës para 90-s, edhe për faktin se është ofruar art. Kanë qenë një grup piktorësh nga të cilët ne dim që vetëm 2 janë artista të popullit, por ka patur një klim shumë të ngrohtë pune, po kështu jo vetëm në pikturë, në të gjitha pjesë në gjinit e tjera të artit, në teatr, në valle, në të gjitha. Kështu që duke qenë që ka pas një klim të tillë, normale që edhe publiku duke ushqyer ka pasur
pra ka qenë pjesë e konsumit të artit. Kështu që mund të themi që edhe artistët kanë marrë atë, si të themi, kënaqësinë e tyre nga kjo marrëdhënie e dy fisht, pra art publik, edhe publik art. Pak më parë unë zhvillova një intervistë me dy piktorë të tjerë që pavarësisht se nuk jetojnë në Durrës, kanë çelur një ekspozitë në Galerinë e Arteve Pamore atje. E njëjta gjë ndodh edhe me ju, pavarësisht se nuk jetoni në Tiranë, keni çelë një ekspozitë këtu në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar dhe normalisht kjo ka një kosto. Sa e ndjeni ju të nevojshme dhe sa realisht është prezente pjesa e instancave të ndryshme për t'ju mbështetur? Është një pyetje që gjithmonë ka, si të them, ka krahasuar dy sistemet. Domethënë atë të mëparshëm me këtë të tanishmi, se unë kam dëgjuar pyetje përgjigje kjo gjithmonë. Dhe është një shik deficitar të themi ndaj artistit raporti i tanishëm. Ndosë të gjithë përpiqen në rrugë të tyre dhe individuale për të gjetur vetveten dhe për të kompensuar një shik. Normale që kanë kosto çdo gjë. Është që koha, që materialet e tjera, pra është një kosto. Megjithatë ka vende, për shembull do t'i referojmë Bashkisë së Korçës. Vetëm tashti së fundi kishte një festival të teatrove, ku Bashkia kishte angazhuar gjithë bizneset e Korçës, të cilët dhe ndaj çmimeve që kishin caktuar, bizneset ofronin një vleftë materiale. Dhe në Vlora, për shembull, në paraqitjen që pati mori një çmim. Dua të them që po të jetë dëshira e mirë, edhe nga segmentet të pushtetit lokal apo e tjera, gjendet pra një mundësi për të ketë patur një bashkëveprim me artistët. Në mënyrë që në fundit arti nuk është thjesht se artisti do ta bëj për vete, do ta mbaj në studio. Ne punojmë se nuk rrim dot në kuptimin që kemi pasionin ton, por arti është edhe pjesë e konsumit shpirtëror apo jo, estetik të shoqërisë. Kështu që në këtë kontekst është mirë që të ketë reflektime, të ketë bashkëpunime. Duke u referuar ekspozitës, përpara se ta mbyllim, çfarë vjen ndryshe, si sillet ndryshe Gjirokastra nëpërmjet syve të një artisti, një piktori nga Vlora? Ndryshe është ajo që në qoftë se në përgjithësi kemi parë Gjirokastra pak me sens grije, kuptohet. Nuk po them që nuk janë të bukura, se kemi parë peizazhe Gjirokastrës të bukura, nuk distohen nga kolegë të ndryshëm. Ndoshta kjo e imja edhe në këndvështrimin e kolegëve të tjerë edhe publikut është parë pak më me ngjyrë. Mbase është kjo që vi nga Vlora në kuptimin që unë atje jam rritur dhe Vlora ka ngjyrë, ka kolorit. Është për kjo ndërthurja. Është bërë kjo ndërthurja, pa dyshim. Dua t'ju falenderoj edhe një herë për minutat që i kushtuat emisionit Art dhe Art duke na dhënë këtë intervistë. Do t'ju komplimentoj edhe një herë për këtë ekspozitë dhe t'ju uroj sukseset më teshme. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve gjithë mirë. Mirë të dashur miq, që kemi mbyllur në këtë mënyrë rubrikën e intervistës së javës. Kishim në bisedë piktorin Edi Kojani dhe me një herë pas siglës do ndalemi tek rubrika e radhës. Hundëvasër lindi më 15 dhjetor të vitit 1928 në Vjenë. Ishte piktor, skulptor, arkitekt austriak. I parapriu disa koncepteve bioarkitekturore dhe u përkufizua si mjeku i arkitekturës. Fëmijërinë e kaloi me të ëmën Elsa me origjinë hebreje, pasi jati i artistit ndroi jetë pak para ditëlindjes së parë të Hundëvasër. Veprat e tij në moshë të re nuk përcjellin as pak klimën e dhunës së asaj periudhe. Përkundrazi, ato ishin të qeta me ngjyra dhe harmonike. Daton në vitin 1948 zgjedhja e pikturës si formë shprehjeje. Përfundoi liceu në vitin 1948 dhe frekuentoi Akademinë Vjeneze. Studimet akademike e mërzisnin dhe e linin indiferent, dhe në fakt
I braktisi pasi mësoi teknikat bazë të vizatimit figurativ dhe nudos. Vepra e tij nuk është as pak e influencuar nga mësimet e atyre viteve, por ndjek një rrjedhë personale dhe tërësisht origjinale. Gjatë qëndrimit të tij në Paris, pikturonte, frekuentonte galeri dhe mbante kontakte të forta me botën artistike. Ndroi jetë më 19 shkurt të vitit 2000 në moshën 72 vjeçare. Petraq Truja ka lindur në Vlorë dhe ka studiuar për fizik në Universitetin e Tiranës. Ka një aktivitet të gjatë 45 vjeçar si mësimdhënës në institucione të ndryshme arsimore, prej të cilëve 15 vitet e fundit në Universitetin Ismail Qemali të Vlorës. Gjatë kësaj periudhe ka shkruar një sër librash me argument kryesor fenomenet fizike, duke patur interes të veçantë për zbatimin e fizikës në mjekësi, muzik, art, sport e të tjerë. Ky është një libër i veçantë që analizon disa fenomene interesante, ku përmes trajtesave profesionale arrihet të kuptohet më mirë ndërlidhja mes ngjyrës, fizikës, psikikës dhe estetikës. Lexuesi njihet në këtë mënyrë me fenomenet e dritës, valët, ngjyrat dhe spektrin e evolucionit në analiza të një profesori të fizikës. Parë nga ky këndvështrim, libri është krejt i veçantë.
Minutat e fundit të emisionit Art dhe Art jemi zhvendosur diku në periferi të Tiranës për të sjellë tek ju të tjera ngjyra, ashtu si në fund të fundit janë ngjyrat e artit të ndryshme, por që gjithsesi të bukura dhe të pëlqyeshme për syrin ton. Kemi kaluar në këtë mënyrë në rubrikën Info Art, rubrika në të cilën e sjellim pranë jush aktivitetet më të fundit lidhur me artin pamor. Do ta nisim fillimisht me një aktivitet mjaft të rëndësishëm, siç është ai në Muzeun Historik Kombëtar, i cili ka tashmë konferencën e 50 viteve studim dhe restaurim të trashëgimisë kulturore shqiptare. Nga ana tjetër, paralel po në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar, vijon të qëndrojë çelur ekspozita e dizajnit të Europës qendrore. Në galerinë Zeta është çelur ekspozita vetjake e piktores Marina Marković. Nga ana tjetër, në një tjetër institucion të kulturës, siç është Galeria Kombëtare e Arteve, u çel ekspozita e piktorit Bujar Luca, piktor ky i cili jeton dhe punon në Francë. Emisioni Art dhe Art do t'i kushtojë një minutazh special krijimtarisë punës së këtij piktori. Kemi mbërritur në këtë mënyrë në fund të emisionit të sotëm Art dhe Art. Përpara se të ndahemi, unë dua të sjell në vëmendjen tuaj që i gjithë stafi i këtij emisioni vijon gjatë të gjithë kohës të qëndrojnë në korrent të çdo eventi që ndodh lidhur me artin pamor, në mënyrë të tillë që të sjell ato në shtëpitë tuaja. Mos harroni ritransmetimin çdo të premte në orën 11:50. Bashkë do të shihemi të shtunën e ardhshme në po të njëjtën orë, 18:50. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.